Muhammed aleyhissalatu vesselam kathani hadith kur është betur, ja Rasulullah ma ewelu emrik, i thanu i dërguar i Zotit, ku është zanafila e qeshjes tënde? Muhammed aleyhissalatu vesselam tha, da'watu ebi Ibrahim, wa bushra ehi Isa, wa nurun ra'athu ummi, kharajat minha, fa adaat minhu kusuru sham. Tha, zanafila e qeshjes time është së pari, lutja që bëri babaim Ibrahim a.s. E dyta, përgëzimi, lajmi që dha për ardhjen time vëllajim Isa a.s. Dhe treta, një dritë, të cilën e pa nëna ime, një dritë që u shfaq doli prej saj, dhe ndryqoj i kullët e shamit. Letë ndarim i pak në këtë hadith Muhammedit a.s. Se kjo hadith e shumë do më themës. Zanafila e pejgamberit a.s. nuk diskutove që Muhammedit a.s. ka qenë i shnuar si pejgamber të ka Allahu lartësuar. Para se të krijoj Ademi, ma dje ndërkohë që Ademi a.s. ishte ende baltë, Muhammed a.s. ka thënë një hadith, inni le me këtubun indë Allahi nebija, wa inne Adem le mund gjedilun fitrineti. Kjo është kuptimi hadithit. Muhammed a.s. ka të reguar se ka qenë, një shnuar të këllahu se pejgamber, ndërkohë që enda Ademi a.s. ishe balt. Por në të hadith, pejgamber a.s. të regon për tri gjërat rëndësishme, lutja që bërë Ibrahimi a.s. Rabbena wa ba'at fihim, Rasule, jetlu alejhim ajatike, wa ju allimuhum ul kitabe, wa ul hikmete, wa ju zekihim, inneka entel aziz ul hakim. Zotin, dërgo me styre një pejgamber, i cili do të lexoj atyre ajetet e tua, do të mësoj atyre librin, do më thënë Kuranin, wa ul hikme, urëcin që rësunit Muhammed a.s. edhe do t'i pastroj, do t'i pastroj nga shirku, do t'i pastroj nga dëshirat e këqija, do t'i pastroj shpirtat e tyre, shpirti ka nevojë për pastrim, do t'i pastroj edhe trupin e tyre, sepse i udhëzon për pastrim, dhe feja jonë është feja e pastërtisë, pastërtisë shpirtërore, musliman është i ndershëm, është i qiltër, është i sakt, dhe pastërtia e trupit, feja islame është feja e pastërtisë, sunetimi, abdesi, gusli, e tjerë, pastrimi, kur shkon bajo, pra fejës ta më shpeje pastërti, o ju zekihim dhe i pastron, o ju allimuhum ul kitabe ul hikme, dhe umsonat, o ju zekihim inne ka entel aziz ul hakim, vërtet ti je i gjithë fuqishëm dhe i urë gjithë gjikuas. Kjo është një lutje që bëri i dërguar e Allahut, miku Zotit, Ibrahimi a.s. Këtë lutje Ibrahimi bëri pas ndërtoj Kabe, bëri lutje që dërgon dhe mes tyre, një të dërguar, dhe ky i dërguar është Muhammed a.s. Përmbushja e kësaj lutje që bëri Ibrahimi a.s. u realizua me dërgimin e të dërguar i tonë Muhammedit a.s. E dyta është përgëzimi që bëri Isa a.s. Atëherë Isa a.s. ka lajmëruar për Muhammedin a.s. Allahu lartësuar thot në Kur'an, o idh qala Isa ibn Maryam, ja bani Israila, inni rasulullahi ileikum, musaddiqan lima bejne jedeje min e Taurati, o mubeshëran bi rasulin, ja eti min ba'd ismuhu Ahmed, felemma gjaahum il bejenati, qalu hadha sihrun mubin. Kujto dhe faktin kur Isaia a.s. u thot, benu Israila, o benu Israila, unë jam i dërguar e Allahot e lartësuar për të kjo. Si vërtetues i të urakt, i cilë u shpalë para meja. Dhe që të japë dhe lajmin për ardhjen e një pejgamberi, emrit të cilit është Ahmed. Por pasi
Pejgamberi ju sallallahu alaihi wasallam ju erdhi me argumente të qarta, ata thanë që kjo është magji e qartë. Atëherë Isa alaihi sallatu wasallam ka lajmëruar për të dërguar tonë Muhammedin alaihi sallatu wasallam, ka përmendur dhe emrin e tij. Dhe emri Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam faktikisht është përmendur në disa prej biblave. Përmend Farklit dhe ky emër i kthyer tamam do të thotë i lavdruar. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam emrin e ka Muhammed. Edhe Ahmed do të thotë i lavdruari, Muhammed do të thotë i lavdruar, kështu që në Injil është përmendur emri i qartë i pejgamberit alaihi sallatu wasallam, edhe pse krishterët e keq interpretojnë dhe nuk duan që ta pranojnë këtë fakt. Kjo është diçka e padiskutueshme e qartë dhe e përmendur në librat e tyre. Atëherë pejgamberi alaihi sallatu wasallam thotë e dyta, për mua ka fol Isa alaihi sallatu wasallam, ka lajmëruar Isa, ka dhënë lajmin Isa alaihi sallatu wasallam se unë kam për të ardhur. Dhe e treta është një dritë, thotë, që e ka parë nëna ime, që doli prej saj dhe u shndritën prej saj kullat e shamit. Ç'është kjo dritë? Kjo është një dritë reale që e pa nëna e pejgamberit alaihi sallatu wasallam. Një dritë prej së cilës një dritë që u përhapaj shumë sa që u ndriçuan dhe kullat e shamit. Por përveç kësaj, kjo dritë simbolizon dritën që do të përhapte Muhamedi alaihi sallatu wasallam. Dritën e Allahut që do të përhapej në ardhjën e të dërguar të Zotit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mesazhin me cilin Muhammed sallallahu alaihi wasallam ndriçoi Arabin dhe viset rreth Arabis deri në Sham. Drita e Allahut e lartësuar e cila arriti deri në vendin tonë dhe vazhdon të përhapet edhe sot e kësaj dite. Kështu ka thënë Ibn Kathiri. Kjo dritë, kështu ka thënë Fali Ibn Rajab, ka thënë kjo dritë simbolizon dritën e mesajit Muhammed a.s. dritën e Kur'anit, e cila do të përhape. Allahu lartuar e ka cilësuar Kur'anin dritë në Kur'an. Zotë e thotë, Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, jehdi bihi Allahu men ittaba'a ridwanahu subul as-salam, wa yukhrijuhum bihi min adh-dhulumati ila an-nuri bi'iznih, wa yahdihim ila siratin mustaqim. Ju ka ardhur nga Allahu i lartësuar dritë edhe libri i qartë, me cilin Allahu i lartësuar udhëzon ata të cilët ndjekin dhe kërkojnë kënaqësinë e tij. Ata të cilët kërkojnë kënaqësinë e tij rrugët e paqes. Dhe Allahu i lartësuar me këtë libër, me dritën që solli Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, i udhëzon njerëzit në rrugën e drejtë. Po ashtu Allahu i lartësuar thotë në Kur'an: أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا. A është një soj, a i që ka qenë i vdekur, dhe ne thot e ngjallë, dhe i dham dritë, me cilën ecën midis njerëzve, me atë që është në errësirë. Këta dy nuk janë një soj. Një njeri që nuk ka qenë musliman, dhe Allahu ka bërë musliman, i ka dhënë jetë, se Islami është jetë, është gjallëri për shpirtin. Edhe i ka dhënë dritë me cilën ecën mes njerëzve, nuk është si njëri i vdekur. Një njëri që jeton në errësirë. Kush janë njerëzit që jetojnë në errësirë? Janë njerëzit që adhurojnë turpët dhe të qetë, që adhurojnë të vdekurit, shejtanët, shkojnë tek falltarët, tek magjestarët. Janë njerëzit që ushtrojnë veshjet e ulta dhe punët e turpshme. Janë njerëzit që adhurojnë dynjan dhe pasurinë e postit. Janë njerëz që nuk janë nënshtruar ndaj Allahut, që nuk e njohin Zotin, që nuk falenderojnë Allahun e lartësuar. Këta janë errësirë. Shpirtrat e tyre janë të vdekur. Nuk dinë të adhurojnë Allahun këta njerëz. Ndërsa njerëzit me dritë janë ata që Zoti u ka gjallëruar shpirtin, u ka ndriçuar mendjen. E këto njerëz ecin me dritë. Njohin Zotin, adhurojnë Allahun. Njohin nderin, kanë dinjitet. Janë të ndershëm, nuk ushtrojnë punët e turpshme dhe veset e ulta, nuk janë sklevër të veseve të ulta, nuk i bën shok Allahut subhanahu wa taala. Kjo është drita me cilën Allahu i lartësuar dërgoi të dërguarin e tij. Po ashtu Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: Alif lam mim,
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد ألف لام ميم. Ky është një libër të cilin ne ta zbritëm që ti nxjerrësh njerëzit nga errësira për dritë. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam nxjerrë njerëzit nga errësira, errësira e dhujtarisë për dritën e tauhidit, nga errësira e sjelljeve, sjelljes së ulët, veseve të këqija dhe punëve të turpshme në dritën e moralit të lartë, e sjelljes së mirë dhe e ndershmërisë, respektit. Muhamedi alayhisalatu wassalam nxori njerëzit nga xahilieti për ndjenjen e saktë. Muhamedi alayhisalatu wassalam i shpëtoi njerëzit nga padrejtësia dhe vendosi drejtësinë. Muhamedi alayhisalatu wassalam me mesazhin që solli i shpëtoi njerëzit nga ngushtica e dynjas dhe i orientoi drejt hapësirës së gjerë të ahiretit. Muhamedi alayhisalatu wassalam e shliroi njeriu nga robëria ndaj tekave, dëshirave, pasioneve të nefsit, nga robëria ndaj shejtanit. Se ky është koncepti më i thellë i robërisë. Njeriu bëhet rob i një vesi të ulët. Rob ushtron zinan e ka i është bë ves edhe nuk heq dorë. Konsumon pije dense, janë bë ves, nuk i heq. Një njerëz që bën ves vjedhja. Një tjetëri është bërë ves homoseksualizmi, sigur se janë në Evropë dhe duen me përhap të ves atë në vendin tonë. Këta e njëz me vese, këta e njëz të smur, këta e njëz me deformime, e njëz denaturuar. Pra, pejgamberi alayhisalatu wassalam i shpëtoi njerëzit nga robëria dhe i bëri robër të Allahut rrethu. Njeriu nuk mund të shpëtojë nga robëria pa u bë adhurues i Zotit. Zoti ka krijuar njeriu me natyrë të tillë që ti nështrohet diçka. Nëse njeriu nuk i nështrohet Zotit, ka për të nështruar diçka e tjetër veç Allahut e lartësuar. Që pejgamberi alayhisalatu wassalam i shpëtoi njerëzit nga idhujtaria, nga robëria ndaj krijesave, ndaj dinarit, derhemin, ndaj pasurisë dhe i bëri robër të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Rubai ibn Amir kur është pyetur nga komandanti i persianëve, se pse keni ardhur, pse u mlodhët, çfarë qëllimi keni ju? Ai tha, ne kemi ardhur që të nxjerrim njerëzit nga adhurimi njëri tjetrit për në adhurimin e Zotit subhanahu wa taala. Që të nxjerrim njerëzit nga ngushtica e dynjas për në hapësirën e gjerë të ahiretit. Ky është qëllimi jonë, ka thënë Rubai ibn Amir radhiyallahu anhu. Atëherë, Allahu i Lartësuar e dërgoi Muhammedin sa me dritë, dhe drita që pa nënë Muhammedin është pikërisht drita e mesazhit Muhammedit alayhisalatu wassalam, me cilin u ndriçua gjithçka. Allahu i Lartësuar ka thënë në Kur'an në lidhje me dritën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu o kedhalika uhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kështu ne të shpallën ty shpirt gjallëri nga ana jote. Ti nuk e di ç'është libri, as se ç'është libri, nuk e di ç'është libri as imani, por ne e bëm dritë me cilin udhëzojmë atë që duam në rrugën e drejtë. Ama me cilin udhëzojmë atë që dëshirojmë për robëve tanë. Dhe me të vërtet, ti udhëzon për në rrugën e drejtë. Kështu i thotë Allahu i Lartësuar Muhammedit sallallahu alaihi wasallam.